Gjasht sin e gjashdhet e gjasht shekuj burg. Dhe falë sakrificës e tyre, dhe falë sakrificës atyre e djemve dhe vajzave të ushtrisë shqiptare të Kosovës, ja e kurorzuan gjitha ato sakrifica dhe sot e gëzojmë këtë liri që fare kemi. Kthehen të kohë të vështira, do të thotë momentet kur ju keni qenë i burgosur, çfar kushtev edhe çfar torturave keni përjetuar në atë kohë? Do thotë, burgosurit politik kanë pas një trajtim të veçantë, do thotë. Ata janë trajtuar ma kese të burgosurit ordiner. Për arsye të burgosurit politik ishin ata të cilët regjimit Jugoslav i aprishnin planet. Ndërsa të burgosurit ordiner, do thotë, ata dënoheshin natyrisht me procedura tjera, por të ne nuk vlenin as procedurat e rregullt gjyqësore. Mund t'ju them, shambull për e marrë se për ne, dënimet i cakton të jo gjykata, po i cakton të sigurimi. Do thotë, unë faktikisht më dhe thanë në 74 të më shtonë se sa do të dënohen. Për ma tepër, atër ne nuk merë një mas avokat, sepse denim edhe nuk donim të shpenzojmë familjarët, por do thotë, ndaj të burgosurë politikë që nuk u njihe i kjoj status. Do thotë, ushtrohej një dhunë dhe represion për të athyrë dignitetin. Dhe natyrisht për të përvecuar, fatë bashkësisht, po them edhe njerë, nuk ka rastet e tillë që kanë arritur. Cila ka qenë tortura më rëndë që është përdorur nga ish regjimi për t'ju gjunjëzuar edhe për të nxjerrë atë që kanë pasur plan? Torturat ishin të lloj-llojshme. Do thotë dhuna fizike, në të parë. Marrja në pyetje kryesisht natën. Kjo do thotë lënia pa gjumë. Nuk ishte të drejtë, po e zonëm të shtrinjë gjotë ditës, edhe ato pak dy batenia të kohës para lufte duhej të nxjerrim në mëngjes jashtë atë lemi në dollap në koridor. Ushqimi ishte i gjysë bukë, shamull, për marë te i masë i doptë. Pa pastërtia, e kështu më radhë. Do thot ishin një numër tortura shpaj logaritë ato që ishin tortura psikike. Do thot. Dhe... Sa vite burgë? I kini majtë, zoti Ulej. Kanë qenë 69-70 në këtu në burg, pastaj 74-75 kur jam dënu për herë 2-5 vjetë, pastaj 81 në izolim edhe 89 kur këmë qenë vetëm në grumbullim këtu në sekretaria dhe ne kanë dërzuar në Serbia atje. Do thot, prej periudhe në periudhe do thot, ka pasur dalime, por në përgjësi torturat, presioni, shantajë e format të ndryshme, edhe duke u përpje kur po e zonë të kështë trajtojnë familjarët, të mos e lejojnë vizitat, të mos e lejojnë shamut për marë të punësojnë, të hynën punë, e tjera kanë qenë, do thot, një vargë masasht të cilat, do thot, kanë qenë vërtet shumë të rënda. Cila ka qenë akuza për çka ata ju manin e burgë? E t'ju them tash, është, unë e kam theksuar disa herë. Kështë e qenë mirë, si kur ndo një jurist edhe është fatkesi e jonë që ne nuk i kemi kushtuar kujdes për mbajtjes ose aspektit juridik të akzgjukimeve. Shamut për marë, nëse unë e ti kemi qenë të përndjekur, po jemi takur të pim kafe dhe nuk kemi folur për asni qeshtje të veprimtarisë, shamut për marë, për ta ka qenë mjaftushme, egziston të